Ti kërkoj edhe një herë policisë shtetit që të ndërhyjë, të japë fund kësaj gjendje paligjshmërie, të ndjeki deri në fund policia dhe prokurorit përgjithshëm, zotit Adriatik Lalla, i kërkoj gjithashtu publikisht sot që të bëjë çështë e mundur për të zbardhur të gjitha paligjshmëritë që u ndeshën këto ditë në këtë ngjarje. Ti kërkoj Bashkisë Tiranë që të marrë përsipër strehimin e tyre në mënyrë të veçantë kjo e fundit. Pra strehimi i tyre është një çështje emergjente. Ju e shikoni që këta janë në një gjendje, janë rreth 37 familje që kanë jetuar tradicionalisht, janë banorë të Tiranës, të cilët janë sot në qiell të hapur, në shi, në borë, në diell, në 40 gradë, sido që si të jetë. Gjithashtu dhe Ministrisë Punës dhe Çështjeve Sociale i kërkoi që të marrë të gjitha kompetencat e saj për të gjendur pranë këtyre qytetarëve. I kërkoi edhe qytetarëve shqiptar, shoqërisë civile, njerëzve, intelektualëve, që ashtu në shtëpi duke parë televizor, teksa shohin këta njerëz që vuajnë, një moment le të heshtin për këtë turp të madh që po jetojmë të gjithë së bashku, tamam në prag të marrjes statusit të vendit kandidat, tamam në prag të asaj që ne quajmë afrim me Europën. Mendoj se kjo ngjarje nuk na afron me Europën, mendoj se kjo ngjarje na largon me Europën, jo thjesht me Bashkimin Evropian, por me vlerat evropiane të solidaritetit, të shtetit të drejtës, të shtetit ligjor, të demokracisë, të drejtave të njerëzit. Kjo është një ngjarje që i ngërthen që të gjitha këto problematika. Nuk e di të tjerëve, po mua më vjen zor që t'ju dal përpara këtyre njerëzve.